parë shikues, assalamu alaikum. Mirë se takohemi edhe sot në emisionin Freskia e Ramazanit. Si çdo muaj, gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit, edhe sot do të vazhdojmë të shoqërohemi me ju. Të ftuar në studio e kemi kryetarin e Bashkisë Islame të Obiliçit, Hoxhën Behar Mjekiçi, me cilin do të bashkëbisedojmë, e po ashtu do të përgjigjemi edhe pyetjeve tuaja përmes telefonatave apo mesazheve. Hoxhë, selamu alaikum dhe mirë se erdhët. Aleikum selam, faleminderit për ftesën. Ju përshëndes juve dhe gjithë televizionistëve të Republikës së Kosovës. Faleminderit, Hoxhë. Hoxhë, në Ramazan përmendët se Allahu liron shumë njerëz nga zjarri. Ju lutem na flisni pak. Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Allah në falenderoj, salavat me pejgamberin e salatu wa salam dërgoj. E lutë Allahin dhul gjelal, i madhi zët, këto dit të nëzeta të cilat për jagjerojmë, na i qetë në peshojn e veprat mira, në ditën kur dalën para te i madhi zët. Se nuk kishëm agjeru për asgjë tjetër, për pose me fituk në sinë tane, dhe na ke thonë fund të jetit la'allekum të tekun, që të bani mas sinqert, dhe këta e kërkojmë për te, ja, Rabbil Alemin. Pejgamberi, alehi salatu vë selam, i ka përmen hadith këtë pytje që ti e parashtrove këtu, që ka thonë, pejgamberi salavatu Rabbi vë selam, mu alej, në gjdo natë të mujt Ramazanit, ka uteka u minë narë, njerëz të cilët krijesa të llojit njerëzimit, të cilat i madhi Allah dhul gjelal i largën prej zjarët gjehnamit, i pështën prej zjarët gjehnamit dhe i fut në gjennet për çdo natë, i thët Gjibrilit, Mikailit, Israfilit, Azrailit, dëshmoni që une filanin, fistekun, këta njerëz i kum ba prej banorve të gjennetit, i kum shtu prej banorve të gjehnamit. Dhe kjo është madhështia e këti mujt Ramazanit. Nuk është Ramazan vetëm njeriu me undal nga pia dhe nga haja. Ramazani ka shumë të mira dhe shumë tjera. Një prej atyne, shumë tavë të mira, koka që Allahu i madhë, Gjelle Gjelaluhu, po të pështoj ka ty edhe mu dhe të gjithë në dëgjuz dhe kënë Allahu dënë prej zjarët të gjehnamit. Dhe kjo është aje që ka na dojmë. O Zotë, në rumë prej zjarët të gjehnamit. Dhe për gjithë natë, i madhë i Zotë Dhul Gjelal liron njerëz nga zjarri i gjehnamit. Dhe unë e lusë të madhin Allah, ja Rabbi, mundësa ma që unë e tjem, familjarët e mi, dhe gjithë besimtarët të cilët agjerojnë, ja Rabbi, të dëgjata dhe të randa dhe shumë të mundimshme, ja Rabbi, për hatër të Ramazanit, ne i mundësën që na të largohen prej gjehnamit dhe të futëm në gjennet dhe në rahmetin të një, ja Rabbi. Hoxhë, çfarë mësime duhet nxjerrë nga tërë kjo që përmendët? Nxjerrën për këtyne gjitha që i madhi Allah dhul gjelal koka i mëshirëshëm. Allahu dhul gjelal, këtë Ramazan që ta ka bo farz për çka? Me të mundu, me të hup kilash ty, me të zbejmë ftyren tane, me të mundu, ja. I madhi zat dhul gjelal këta e ka qu dhurat, hedije për mbar njerëzimin. Jo veç për musliman, për mbar njerëzimin. Dhe aj që musliman e ka farz, duhet me agjeru, dhe na përfitojmë për këtyne që rraset t'i agjeran, po pështeshe prej zjarët gjehnamit, rraset t'i agjeran, ko ka një dirë në gjennet që quet Babur Rayan, dira agjeruzve, edhe ajo dirë thyrë ty, që në këtë dunja, sëtë, dhe në të ditë gjata, tu kanë tha bustë të tuja, tu ka tërë fytë jëtë, tu ka zbej ftyra jote, dhe ajo dirë ko me thyrë, ku jenë agjeruzët, ku jenë ata njerët të cilët kanë duru, kanë bo sabër, kanë agjeru, për Allahun gjelle fi ula. Dhe na mësojmë për këtyne, se që kemë një hadith të madhë, që është hadith kudësi, që thëtë pejgamberi a.s. Kullu amel ibn Adem lehu, illa sohu, gjdo punë, gjdo veper, e birit ademit është për ta. Agjerimi është të jemi, ka thotë Zotë i Dhul Gjelal. Dhe Allahu gjelle shanu e kanë ngritë agjerimin. Pse agjerimi për Zotin? Se kanë të kalumen që njështë i kanë bëdi kuj sejde, dhe është njëfë si namaz, të aj, e kanë adhuru, dhe na i bim sejde Zotet me adhuru atë. Dhe ka prej atyne që ka marë pasunin me zërë dhe në gjithë si kur zeqat me dhonë. Dhe në qabën edhe maherët e kanë vizitu, e kanë bë haxhin e tyne. A ka në historinë e njerëzimit, prej Ademit, alehi selam, deri tek ne, që dikush një mret, një sultan, një kryetar, i ka shti me agjeru poplin e ti, i madhi Zot Dhul Gjelal e ka shti i metin e Muhammed Mustafa dhe besimtarën përgjithsi me agjeru. Ka thonë agjeroni. Dhe agjerimi është me steje me Zotit tënë. Kur nuk e din kur shfa ka botën ditën. Ka agjeru e din i madhi Zot dhe për atë të pagun. Dhe na pushohem këtu që shumë ka përfitime prej agjerimit.
prej aty në gjëmav që Zoti Dhul Gjelal është kryesorja që po të largon ti pe gjenemit. E ka pyet Aisha radiallahu anha pejgamberin alayhis salam. Ka thënë ja Rasul Allah, nëse unë e takoj natën e kadrit, çka më lut? Ti tregom oj dërgumi Zotit, unë çka më bë dua Allah Dhul Gjelal. Pi thot pejgamberi sa lutë Zotin të fal ty gjunat. Dhe se ti fal gjunat Zoti të largon pe gjenemit. Dhe nën këto ditë dhe para mendo kemi na njerëz 70 vjet, 80 vjet, 60 vjet që kanë agjëruar. 40 Ramazana, 50 Ramazana, 30 Ramazana, dhe çdo Ramazan 29-30. I madhi Zot, ndoshta ndonjë vit ose ndonjë ditë ta ka liruar dhe qafën tonë ose fytyrën tonë ta ka larguar prej xhenemit. Dhe çka po don ti më mirë? Ka thon pejgamberi alayhi salam, "Men same yawman fi sabilillah." Kush e agjëron një ditë në rrugë të Zotit dhul gjelal për Allah? Jo pse të kam ta det. Jo se po qohet gruaja se fyre dhe nana dhe baba po qohen edhe për hatër tyne. Ja, men same yawman fi sabilillah. Kush e agjëron një ditë për Allahun dhul gjelal? Allahu xhelleshanuhu 70000 vjet ja largon fytyrën e tij, trupin e tij pe zjarret e xhenemit. O ti që ke agjëruar 40 Ramazana. O ti që ke agjëruar 50 Ramazana. O ti që ja ke nisë sefte, ke hin moshën madhore. Ky është Ramazani i parë që i ki 14 vjet. A bovaki që dita e parë Ramazanit dhe Allahu Dhulxhelali thot me laçev dëshmoni. Dëshmoni e ju hem melaiketi. O me laçet e mia dëshmoni se që djalin e ri që ka agjëruar si vjet e paqafal. Që të plakun që i ka 70 vjet, 80 vjet që po agjëron. Dhe trupi ti është tha, ka nevoj për ushqim, ka nevoj për uj, oj me laqe, dëshmoni që une, wa izzeti, wa gjelali, pasha fuqit dhe madhin tem, që të plak e kon fal, filon grun e kon fal, filon vajzen e kon fal, dhe kështu Allah i dhul gjelal në fal, i njëti zët gjeleshanu hu, në kohën e pejgamerit, kur i ka fal, kush ka marrë pjesë luftën e bedrit e kush ata e kush, i ka fal, e pse i madhi Zoti dhe na jem njerëz, na pe besojmë Allahun Gjellëshanuhu, po agjerojmë për te, po falëm për te, i madhi Zoti na shpresojmë që do t'ju thot me laqe filanin e filanin, e filanin me familje komplet, që jën ullë afer sofrës niftar, i thot me laqe po i falit të gjithë, se kanë agjeru për mu, kanë agjeru vetëm për mu, dhe Allahi krenohet me neve kur na agjerojmë. Dhe kjo është prej aty në porosive më të mira dhe gjanav që nxjerrën pe këtyne është që i madhi Zot don ty. I madhi Allah të fal gjunahet e tua. I madhi Allah po të largon prej xhenemit. I madhi Zot po të fut në xhenet. I madhi Allah. Se Ramazani nuk kuptohet veç e po duroj. O si po kalon? Valla shumë zor. Po diçur ja, nuk ka kjo xherim. Nuk ka kjo Ramazan. Ramazani është kur ti në zemrën tënde edhe në mendjen tënde ki që inshallah kjo dita e 5 ose e 6, Zoti sot ka më fal. Rastës më ka fal që 4 ditë, ja Rabbi nesër falem. Ja Rabbi nesër këmë qënë sëfyr, edhe më i vullnet shumë, dhe këmë e agjeru edhe ma shumë. Pse, kur vjen iftari, e di që ti kemi thonë me laqet, e këmë fal filanin. Agjerimi nuk e ka vetëm e duru. Agjerimi është e cila ajo që ta pasrës Zoti edhe trupin tënë. Mendjen tënë. Ka thë pejgamberi i mirë ai njeri i cili hinë Ramazani e agjeron atë dhe asnjë gjuna nuk i falet ati. Do me thonë muslimani po mendoj ka dhe për gjunahet e veta më fal. Dhe këtë Ramazan bënë dhe dua. Oshtë mu i Ramazanit, i agjerimit, oshtë mu i Kuranit, me redzu Kuran, oshtë mu i dhikrit, me thonë la ilaha illallah, subhanallah, me ras salavat mi pejgamberi alisam Allah, me salli ala Muhammed, me ala Ali Muhammed. Oshtë mu i sadakes, oshtë mu i vizitav, është muaj lidhje farefisnore, mbajtje lidhje të forta farefisnore. Është muaj i cili të shtin të gjithë muajt tjerë. S'dojna me bëna sezonal fen islame. Po në këtë muaj do të më dhan krejt potencialin dhe mundin që e ki me vizitu fukaran, me vizitu jetimin, me shku. Ky është muaj i gjan. Nuk ka veç muaj pe sifir niftar. Sifir niftar edhe ratë mundesh me agjeru. Edhe tu nën shpimun me agjeru. Edhe nëse është dill, shkon merr pushim prej punës edhe agjeron. Ja, nuk kërkon kështu Islami. Nuk ka thon pejgamberi kështu. Na duhet që besimtari me kon shumë i vullnetshëm, me kon dinamit, me vizitu nonën, e babën, e vllahun, e migjen, e ata, me shkumi vizitu cmutin fukaran, me ndihmu, me thirr iftar, me shkuni iftar dikujt. Ky Ramazani është i gjan, dhe është i madh. Dhe kur i bë këto krejt, dhe din mendjen tonë që Zoti qafën tonë po ta largon prej xhenemit. E çka don gëzim më të madh? E çka pretë si besimtar gëzim më të madh? Nuk ka. S'ka gëzim më të madh
se në atë moment kur e dim që Zoti na ka fal. Ja Rabbi na bën be aty ne që jemi të falur. Ja Rabbi falë mua dhe familjen tonë dhe gjithë besimtarët, ja Rabbel Alamin. Po pas kohë do ta ndërpresim bisedën tonë për të inkuadruar ndonjë telefonat apo për të lexuar ndonjë mesazh nga shikuesit tanë. Mesazhet që ka arritur i pari në adresën tonë elektronike apo përmes numrit të telefonit thotë ku duhet i dorëzojmë vitrat. Është një pyetje e mirë. Vitrat, sadaka, zekati, antarësiat janë vendi ku grumbullohet gjithmonë. Të kalumen, tash edhe në të ardhmen, është bashkësia islame e Republikës të Kosovës. Dhe mos tutohen njerëzit agjerus musliman në për shoqata, në për anë që poshtë në dia. Do të më qenë me dreze unë FSI, në Fakultetin e Studimeve Islame, ku shkollohen hoxhallart, ku dalin hoxhallart si kur unë që kam dalë në këtë rrugë para teje. Dhe na ndëgjojnë dhe na shikojnë teleshikues tonë, besimtarët tonë, dhe unë jam shumë i bindur. Që ai plak, ai haxhi, i cili ka dhënë vitrat e veta dhe sadakat nëpër medrese dhe nëpër bashkisë islame, dhe sot do më shef mu këtu në të dhënë ligjërat, në zemër atje kënaqe të subhanallah, që të parët e mia të pakta që unë i kam dhënë, çere ku ka dalë një hoxh atje, dhe po i marr nasihat njerëzve. Dhe po i dhëzën njerëzit, po i mëson ata, po i mëson evladin që është me këqyr babën, babën që është me eduku evladin, që është me bë, që është me pas lidhje farefisnore moralin. Kështu që gjithë agjerusit që kanë agjeru, ai që ka mundësi të ka bërç, me dhan sadakatul vitrin. Dhe sadakatul vitri nuk quhet në asë der, në asë konto, përpose në bashkësinë islame të Republikës të Kosovës. Dhe alhamdulillah që janë këto institucione dhe po prodhojnë hoxhallar të shkollum, njërës të meqëm, të cilet jenë afer njërzve, afer poplit, nuk ka vend që nuk ka gjami dhe nuk ka qytet që nuk ka këshillë bashkësisë islame dhe se cili qytetar shkon në qytetin e vetë dhe ato i dërzojnë vitrat, zekatin, sadakin. Dhe këtu të gjithat shkojnë në bashkësinë islame dhe ndahen për medrese që jenë tri medrese, është në Prishtinë, në Gjilanë dhe në Prizrenë dhe Fakultetit Studimeve Islame. Dhe unë jam një prej çatynë dhe gjithë xhollarët që kanë qenë këtu në këtë rrugë më herët janë atë prodhim i medresës, se mes Malaudin në Prishtinë, në Gjilan ose në Prizren. Do të shohim nëse kemi telefonatën e parë për sot. Alo. Të ordronë të selas. Po, po, më na fai kushira, as të shërohet drejt, apo më na çeriu atë. Po në regull, e kuptuan të gjentuajnë, dërsa tani dhe të mërë në të zizën. Hoxha mund të azeroj pas syfyrë nëse ka i kërkoha syfyrë dhe nuk kanë grënë azo. Nëse ka i kë syfyrë, nuk do me thonë që është ma se vahë, me agjeru pas syfyrë. Agjerimi është i njëjtë. Për janësëm ka thonë që nënë syfyrë se ka bereqet në te. Do me thonë mëse e letë syfyrën me qëllim, zdo me uquhën. Pse nuk dënë me uquhën? Sikur se po dënë me agjeru me zërë. Sikurse agjerimi jot nuk po është i këndshëm. Sikurse agjerimi jot është diçysh që po të shtet diçka. Përndryshe kisha lënë. Ja, pse më ka thonë çunë sefer, kfjello, handbook, pin ujë, falsa bahon, bën dhikr, lexon Kur'an dhe bën nëse është për koha për me flaj. Por asë ka kalu sefyri. S'ke mujt më çum, i lodh, ke qenë smut, ka kalu sefyri, agjerimi e ki tamam. Tamam, mirë po, trupin e ki pak më të lodh për shkak se po të bën një herë 24 orë me hunger vetëm niftar. Për ndryshe, agjerimi është tamon, Allah i kabul, ja Rabbi. O zëteshat në dërlidhen pikrish në këtë pyetje, ka njerës se nuk han ushqem në sefyr për të pak të ngritën për të pirë një gotë ujë, një gotë qumsht apo hurma. Ashtë në regull edhe kjo veprim? E njëtë është. Ka hinë në hadithin e pejgamberit e Islam që ka bereqet dhe ajo zgju, momentin që ka marrë dhe që ka pi, ose ka hunger, është e njëta. Tamon hinë në hadithin e pejgamberit që ka uquë edhe për bereqet. Atëherë do t'i rikthejmë bisedës sonë, çfarë duhet bëj besimtari që të shpresoj në faljen e mëkateve? I madhi Zot Dhul Gjelal, nuk ka lanë asë një gjahë pe e përmenë në Kur'an dhe pejgamberi a.s. në hadithën e ti, dhe ulemaja pa i shtjelu. Nuk ka hiqë sen këtë dunja prej këtë lidhë njëri ju dhe të vdes që kam e jetu me Islam, nuk ka diqka me thonë s'kam gjithë në Kur'an ose në hadith pejgamberi a.s. Zoti Dhul Gjelal ka thënë ja ju helldhina amenu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Po zot vazhdojmë komentimin e këtij ajeti pasi ta inkuadrojmë fillimisht në telefonat. Alo. Midita. Midita. Desha me pyet hoxhën, jam i smut për hemoroide. Po. E menjëherë që na rregullisht. Po sot më ka
ka ra rasti me shtini supost në zor trash. Po? Si me veprua, kom prisat agjerimin e jo. Në regull e kuptuam pyetjen tuaj. Faleminderit se na telefonuat. Unë mës pari, supozitarët e prishin agjerimin. Mës pari e lusë Allahun gjelle shanu hu dhe unë agjerushëm që zote këtë vla të asheran. Ja rabbi, shero këtë vla. Ja rabbi, shero këtë vla. Ishala zote ja lecën të dhimët, përshka si janë dhimë trana, saj përket ati barit që e ka marë, nuk e ka prish agjerimin. Vazhdo agjerimin, Allah e ta lecën dhimbjen, e Allah e ta paguft dhe ta pagun këtë agjerim të cilin e ke vazhdo. Nuk e ka prish, vazhdo agjerimin. Atëherë Hoxhë, ju ishit duke komentuar ajetin. I madhi Zot Gjeleshanuhum, ka thonë Kur'an, o ju që keni besu, subhanallah, nuk jenë këtë njerës të ashtim, na ka dalo Zotin, e ka afru rrethin, pak ma afer, o ti që ke besu, kush? Ti që ke tha, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, ti që i falin, ti që i bëk të pun të madhe, ka thonë, pëndohëni, te Allahi Dhul Gjelal, tubu, ilallah, te ubeten nasuha, pëndohëni të Zotin me një pëndim sinqert. Do me thonë, pas ka dhe pëndim, sinqert edhe pas sinqert, po, ka pëndim me gjuh, dhe ka pëndim me zemër dhe me pun. Dhe Zoti pelyp që ata që është me zemër, me gjuh, e me pun, mos me largu kur pej saj. Inna Allah ju hibbu të wabin, ju hibbu me të tahirin. Allah i dënë ata që pëndohen dhe ata që pastrohen. Pastrohen për gjunahe edhe pastrohen në njërë fizike. Dhe na, si besimtarë, momentin që kërkojmë falje prej Zotit, shpresojmë rahmetin e ti. Momentin që ti, thua Allah i të falu mja Rabbi, pra me kumë i dhënu nanën, pra me kumë shajt babën, pra me kumë hinë hak vlaut, pra me një jeti me kumë shajt, pra me kumë bakështu, dje kumë bakështu, ja Allah falma, Zot i këzohet. Dhe krenohet para me laqet, dhe qërë e ropë të mi, dje kam ba gjuna, se të po kërkujnë falje, dhe i pa qa falë. I falë, Zot i Dhul Gjelal, rrasë është me zemër, rrasë është për një me, ju hajgare. Dhe shpresojmë të Allah i Dhul Gjelal. Besimtari, është i qëditëshëm, ka thamë pejam i sonë. Dhe besimtari, duhet më rënu mes dy senet. Shpresës që Zoti Dhul Gjelal ka me fut gjenet dhe frikës që Zoti ka me të fut gjenem. Po që do të vazhdojmë përsëri me komentimin e këti hadithi, pasi ta kemi nënkuadruar telefonatën e radhës. Alo? Alo? Po, ordroni. Mirë dita. Mirë dita. Dhe ishta me përshëndetë të odhe. Falemderit. Po ne kumë gjenu dhe dje, mas dite. Po kumë po gjatë dhe dje shumë. Po dje, ta një mura entuzion, a e kumë prisha ju, të Amazonën. Edhe është gjëna me në gjinu kështë. Gjakderi qështë? Se 35 vjetë në gjinaj. Keni gjakderi për shkak të ndonjë sëmundje e? Orda? Nuk e kemi kuptuar si duhet pyetjen tuaj. Keni gjakderi për shkak të ndonjë sëmundje, operacioni, apo? Cik... Po, jo, me së të gjakderi dhe kështë më jore. Aha, në regull e kuptuam pyetjen tuaj. Gjakderi në me? Da. Lisa? Spari, kjo motre ka bërë një pytje që kam gjakderi dhe ka përqedhe menstruacionet për mëshmet dhe është haram me agjeru ditet e ciklit mujor. Sa i ka? 7, 5, a jedin. Momentin kër të vjen cikli mujor, rase të ka ardhë 5 minuta para iftarit, a jedis në gjihet. Së bërë me një nu, është haram. është haram. Haram është më falë me cikl mujor, është me agjeru, me lexu Kur'an, me hinë gjami. Nuk bënë. Për këtë arsye, unë i thëmë kësaj motrës, deri sa të pastrohesh pe ciklit mujor, ne ki haram me agjeru. Këta e ki pe Zotit. Edhe ti duesh mës me agjeru. Pse ke marrë infuzion, edhe mës me kanë me menstruacione, infuzionit të aprish, se është ushqim. A ratë se ti je ba për infuzion, s'ki nevoj me agjeru. Allah i është i mëshirë shumë. Juridu Allah bikumul yusr. Allah i dënë për juve lehtësim. Nuk i ka bo Zotë i agjerimin neve me na mundu. Nuk i ka bo Zotë i agjerimin neve me na shkatëru. Po Zotë i të ka bo agjerimet ngrit. Edhe rase je shumë smut, edhe jeni infuzion, nuk i ki bërsh me agjeru. Kur të forcuash e agjeron një dit për një dit. Nëse forcuash një javë, mas në Ramazan, që ato ki me agjeru. Një dit. A më me cikil mujor, le të din të gjitha nanat, grat, qikat, motrat. Është haram me agjeru, me ufal, me hinë gjami, me ledzu Kur'an. është haram.
nuk bën. Për këtë arsye ne kemi në rregull në Islam thot an-niyatu saliha la yasluhu 'amal al-mufsid. Njeti mirë, qëllimi i mirë nuk e arsyton punën e pest, punën e keqe, nuk e arsyton. Kjo motra ose kjo nana jam njetin e ka të mirë se e njëve që tha 35 Ramazana i ka ma gjeru. Dhe s'munet me përmendua jo me prisha gjerimin. Po e ka haram. Njetin e ka të mirë, po haram është ma gjeru. Kështu që duhet me lanë, mës ma gjeru. Zbën, është haram. Edhe letë hatë ditën. Nuk o marre, letë i respektën të familës, letë hanë më sheftë. Ndikur një dhumë, hanë, pinë, si kur mës me ka Ramazan. Momentin që i pastruhet, e ka farës. Ta inkuadrojmë telefonatën e radhës. Alo? Alo? Po na dëgjoni? Po? Salamu alaikum. Aleikum salam. E kam qikën ka se i e se një katër mund. Edhe njëri lutër nuk e kuptuan pyetjen tuaj? Edhe njëri nëse ka mundësi? Njëri vetë, njëri më të tjetër kujnë të raqitët. Më falni, nuk e kuptuan pyetjen tuaj. A ka mundësi ta bëni sërish nga fillimi? Edhe kutësot të lishajt tjesha atlet edhe lishani. Në masat neve shumë, a vëndër e qka më shumë pyetjes. Ju këshim lutur të asaroni edhe njëherë pyetjen tuaj nga fillimin, nga se nuk e kuptuam. Po, nuk e ka fra në uzdija së pas kohar. Tonë baba, jam me vjerë dhe jamë. Kemi vështërsit, ju dëgjojmë, nëse ka mundësit në telefononi sërish pak më vonë, apo të leni pyetjen tuaj në regjie, pastaj dhe të trajtojmë. Hoxh, ishëm duke folur edhe për sëmundjet. A ka obligim njeriu me diabet të agjeroj Ramazanin? Me diabet, rase është shkalla e lartë dhe aje shef që po e pengën shumë, pe e bjen në infuzion ose në spital, rase mund që në rënë, po, e shef vetën që mëret me agjeru e vazhdan. Për këtë gjdo i smut, është mi me kanë vetë njekë edhe vetë hoqë për në këtë punë. Mën me qëndru, s'po e pengën, vazhda. Momentin që e shef që kisohet gjendja, bëhet për spital, bëhet për infuzion, atëherë duhet me ndërprit. Së mundet me agjeru, nuk mund me qenu. Për e drejtë sa të forcohet, rase nuk mund me forcu, nuk pritet për ti që aj mundet me agjeru në herë tjetër, atëherë duhet me pagu, e pagu në Ramazanin. Do të kalujem të këtë një pyetje tjetër, jam në muajnë e 5 të shtatzanis dhe kam agjeruar këto ditë, por në kontrol kanë konstatuar se kam një problem në zhvillimin e embrionit dhe e prisha agjerimin. Çfarë duhet të veproj në këtë rast? E prish agjerimin edhe vazhdon me hang me agjeru mëse të klenç të forcohesh e kompenzon ditë për dite këtë muj. E shofin mjekët e konstatojnë që e fëmiju në barkun e saj ka nevoj për ushqim, ka nevoj për zhvillim, atë Ramazani bjen në këtë rast. Edhe jepet për parësi fëmijut në barkun e nanës. Dhe e agjeron, jo tu ka falë, ja, kime agjeru. Kur, masit lindsh, pastrohesh, fërcohesh, e njës agjeron një ditë për një ditë. Kështu. Hoqë, kur ishëm të duke biseduar për të sëmurët, a e kanë obligim apo jo të agjerojnë. A duhet së paku të provojnë dhe të afilojnë agjerimin, e pastaj të ndërprejse nëse nuk janë mirë, apo mjafton e arsyetimi se nuk janë mirë dhe mund të mos agjeroj këtë Ramazan. Si zveprojnë shumë njerës në vendin tonë. Më falni. Është mirë që me kata me bë një far kategorie janë smundje që stja pa fat me agjeru. Stja pa fat më qon sifër se është shumë i smund. Ai s'ka nevojë me provu. Se smund. S'ka mundsi. Janë të tjerë të cilët janë me barna, po nëse kanë barna për shembull të epilepsisë, janë barna të nerva, janë barna në smundje vëllë, smundje vtrana është fjala. Jepeni gripit. Je pe u bë operacion para 3 muaj ditës, më imagjeroj se më bë operacion që 3 muaj ditë. Ka bën një operim të vogël dikon. Ja. Ato që shef që agjerimi i shkakton të lashe të rana, të mëdhaja, që të pejranit krejt, le të i përdor barnat. Është me barna. Për shkak se sifiri dhe iftari është pak afër. Se nëse mundet më konsultu me mjek, dhe nëse i thot mjeku që rase ti pe një sifiri dhe iftari të mjafton, atë le të vazhdojnë kështu. Merri barnat në sifir, edhe niftar, edhe agjeron, elhamdulillah. Kënej ka përdor barnat, kënej ka agjerimin për para. Edhe, është shumë interesant, kur nuk më në kompenzon më njëri, se është që tashtë një
një jetë islame, një agjerim familje, në rrugë, në gjami, në shkollë, në punë, ka të qështë njështë agjerojnë, dhe ngajnë për kështë. Dhe tashtë, edhe pa deshte, ki vëllet me agjeru. Ki vëllet me agjeru. Momentin kër i shef të gjithë që jenë të hangër, në mujtë e tjerë, e te agjera është shumë fështirë për ty. Atër ma mirë është mi ba pak sabër smundjes, edhe agjeru me njerës. Me familjen tonë, të afërmit e tu, shokët, ku jetën. Për shak se në tardhmen, ki me pritu. E me lonë këtë ali, ki haram për gjithë. Zotë i kom e të marë në pytje, pëse se ke kompenzu, se i kom smut, pëse nuk i ke kompenzu, fanë. Hoqë një pyetje tjetër, a lejo të lusim Zotin për të na falur fëmijë, djem apo vajza, pa marë parasysh gjinin? Para prakisht, para se të filloj me përgjigjen e kësaj pyetje, do ta inkuadrojmë një tjetër telefonat. Alo? Midita. Midita, urdhërani. Do shta me pyetje, Hoqën, një pyetje, jam Bekim Veseli. Po, urdhërani. E kom për babën të për 7 vjeqarë. Me në gjinu nuk mundet, është me hapa, edhe më shqip pali dhe fëshëm. Po? A sharam me lezu pa avtes Koranin. Po, e kuptua në pyetjen të e falimderi që nga telefonu. Një përshëndes, falimderi shumë pjo. Gjithashtu edhe ne ju përshëndesim. Hoqë? Një përshëndes pyetjen shumë. Baba i ti ko ka i smut, ka rat, i pa leves shumë. Edhe me barna, ani pësi ka 57 vjetë. Ka ka njerë 80 vjetë, është maj forë saj që 30 vjetë. Nuk në pyetje vjetë, po në pyetje shëndeti. Se ka një që në shumë tri, po në spital gjenohet. E lësë Zotin që të gjithë të smurit, ja Allah, që po të lutna. Me gjithë emnat e tu të bukur që i ki. Edhe në këtë ditë agjerimit, krejtë ata njerë që në smut, të shtrim në për spitali. Qovë në për shpia tyne, në për krevatat e tyne, ja Rabbe, hekja vë të smundi. Shliroj familjet e tyne, preja tyne njerëzve që kanë të smundi, ja Allah. Se një njeri smund në shpe, këtë familje është në telashe. Aj, lete hanë, rase forcohet në tardmen, me agjeru, e vazhdan, e kompenzan, ja, do të me pagu. A lejot me ledzu Kur'an pa abdes, unë e thëmë, nuk lejot me ledzu Kur'an pa abdes. Përshka se Kur'an e fjale Zotë Dhul Gjelal. Dhe ashtu është se vapin e ki matë madhë me ledzu me abdes. Nuk lejot me ledzu pa abdes Kur'an. Dhe nuk e di unë e qysh një musliman, një besimtar, i sinqert, qysh mune paramendon veten pa abdes me nejtë. Zotë i ka që ujë bëllë, kohë ki. Të gjithas gjanat i ki të mundshme materiale që ti me mujtë me marë abdes. Të në të ki, atër me abdes, musri pa abdes. Rasedon që shejtanin me hidhru, me abdes. Rasedon shejtanin me hidhru, ti esh me abdes të në kohën. E posa që rështë këtë mujtë Ramazanit, që po të në ti me nejtë pa abdes? Rë me abdes, e thuj la ila illallah, e thuj estaghfirullah, zdi me lezu Kur'an arabisht, bëdh dhikër, thuj alhamdulillah, kënu alhamdulillah, kënu të spidovin, kënu kulluallah, kënu fel, edhe Kur'an është, kënu këtu, a vetë të shkën gjami, a vetë të një njëri, i cili di me lezu Kur'an, dhe thuj ati lezu pak me zonë e për ndëgjaj, se vapin e kit njëjt, a vetë ato ofër, edhe thuj lezu Kur'an, o ti agj, o ti haji, i cili nuk din me lezu Kur'an, arabisht, shkon gjami, me falë dreken, maheret, a vetu të hoxha, të mejzini, të gjemati, të dadim të ri që po lezojnë Kur'an, thuj lezot e ngoj dhon. Lezot e ngoj dhon. Muzdin marre, nuk e turp. Si kur të mvjen mu dikur në gjami temi, ja kësha lezu, isha knash me ta. Se kësha shpresu të zote që në kam se va, pëse në pe lezaj. Dhe kjo po e ndëgjan. A në pëse se kupton? Nuk ka dert. A në pëse se dimi lezu? A pëse ka dert. Unë e pe lezoj, ti e ngon se va për të kemë bashkë. Ku dush mund me fitu se vape? Sikur se ku dush mund me fitu gjuna? Tu nejt unë fitan gjuna e harame. Tu nejt unë, shpitanin, bukëtan, familje tanë e bën haram. Përgojime, këqyra ta e bë. Edhe se vape, ku dush ti, zemra jote, ku dënë, se vape këme mujt me fitu. Në gjami, në rrugë, shpi, në kërë, në dyqan, ku dënë, ku dënë? Ki me fitu se vape. Pse, për jemë shumë ka tha një bësqeshe jote, sadak. Bësqeshe vla në tërë, përshe, selam ale i këpdhuj. Qysh po kalon Ramazan, Allah i ka bull, fali për duhore, çunën gjinohet. Domethën ku dush, jeta jote është Islam, jeta jote fe. Është haram muslimani me çuk kohën kët. Është haram o gjuna. Në muaj Ramazan kamën me kam. Në muaj Ramazan futboll. Në muaj Ramazan në për televizion seriala ndryshëm. Ku po jet namazi natës? Ku po jet që po të pejgamberi alisom gjë akum Ramazan, ju ka ardhur juve Ramazani. Mshelen dyrët e gjehnemit, hapen dyrët e gjenetit, lidhen shejtan. Ja Allah, ka për çdo natë që përmendëm më herët që Zoti Dhul Gjelal i përton njerëz për gjehnemit.
Subhanallah, është një nat në këtë muaj, sa 1000 muaj, Lejletul Qadri. Kush e nxen, kush nuk e nxen, ka bëu gjëna në atë fund, se ke nxënë natën e Qadrit 80 vjet, 82 vjet edhe sa muaj. Po do të lasim pikërisht edhe për natën e Qadrit, por do t'i japim përparësi telefonatës së është në pritje. Alo. Alo. Po, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe sa me fitë hodhen, kam qenë në stacion e deri sot. E prej nesre, po duhe fillu agjerimin, po duhe me lezu edhe Kuranin. Am lejohet me lezu Kuranin Shqip, edhe am bëhet hatme për mu, edhe a duhet me bani jetë. Po, e kuptuan pyetjen tuaj, dhe tani do të merë një përgjigjen. Pas pranimit të kësaj telefonate, ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër për pak saste për të rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni. Qëndroni me ne. Të nderuar shikues, u rikthyem në studio për të vazhduar bashkëbisedimin me Hoxhën Behar Mjekiçi, por paraprakisht do t'i përgjigjemi me pyetjes së shikueses, e cila pyeti ai numërohet hatme leximi i Kuranit në gjuhën shqipe. Bismillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Hatme nuk nifet nëse lexon Kur'an në gjuhën shqipe. Hatme nifet nëse lexon në gjuhën arabe Kur'anin në originalin qysh ka zbrit prej të madhe Zot Dhulxhelal nëpërmjet Xhibrilit te Muhammed Mustafaja salavatu rabbi wa salamu alay. Mirpo sevapki përfiton, ama hatme nuk nifet. Për këtë arsye është edhe një pikë që ti më dhan vullnet Koraja me të inkurajuar që ti, për drejtojnë asaj pyqës, motrës, që t'ja njësë gjatë i mujtë Ramazanët, mësot me lezu Kur'an. Për sa hora mësot me lezu Kur'an? Ku të shkon? Në përgjamia, ka plët prej mualime që janë nën këshidhën e bashkisë islame të Republikës Kosovës, ose forumi i Gruz, e që kanë nxënëse që i mësojnë Kur'an për ditë. Dhe shka për një mujtë ditë kime hinë Kur'an. E merë Kur'anin, lezat e shpia. Edhe qka po dënë punë më të madhe? Që po do të rekti ma e madhe me punë të mira. Ska, më të madhe. Nuk të njifet nëse lexon në gjuhën shqipe. Kemi telefonat? Alo? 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 Alo, për ju dëgjojmë, urdhrani? Selam aleikum. Aleikum, selam. Dhe është ta një pyetje, hoqë e për një. Po, cila është pyetja juaj? Unë jam operu për zemre. Po? A muj me një nu, a s'muj me një nu? Jo, si ndjeni, ndjeni fort për t'agjeruar, apo ndjeni i plogësht? I kom 67 vjetë. Edhe do me pytë, po gjëfenin. A o gjëna mos me një nu, a... Po, i kom barna të pi regullisht. Po, në regull, e kuptuan pyetjen tuaj, tani do të merë një përgjigjen. Rase, kë vlau, kë agja, është me barna që pa tjetër duhet mi përdorë tri herënditje, që është operu për i zemrës, dhe nuk do me thonë që është operu për i zemrës, është shëru, kanë gjithë stenda, edhe është i furt, mërët me agjeru. Nuk e pengon kur gjë në agjerimin e vetë, do të me agjeru e ka farz. Rase kë, ka rekomandim për një mjekut, sinqert, të mirë, musliman, që agjerimi ti e dëmton për shkak që nuk i përdor barnat, për nëryshe zemra ka qef sa ma pak me pasur shqim edhe aktivitete ma shumë, për me qarkullu gjako. Këta nuk e pengon kur gjë, veç nëse ka barna që shë përmeni edhe vetë, ka barna të përdor, rase i ka tri herë në ditje dhe nuk bën mirë, shkurtu me lanë sëfërë njëftar, atë e letë i përdorë barnat, letë e kjo shëndetin e vetë. Por asë e kjo mundet, se une nuk e di kur ti më thu, a muj me agjeru asë muj, se une nuk jem ti e ti, ti e vetja jote. Une muj me të regu, që nëse kishtë ashtë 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 bë me agjeru, nëse kishtë ashtë ashtë ki farz me agjeru, e ta është ti këqyre vetën në cilën kategorijë. Rase dënë mu justifiku, ju më operacion, s'po du me agjeru e ki haram,
Një haram e ki që po me qëllim, e dyta që s'pagjeran, dy haram e ki. Pra varet si ndihet vetë shikuese. Ti duhet me ditë vetën qyshi. Bëno hoqë i vetës tane, për këto smundje. Kemi sërish telefonat hoqë dhe ta inkuadrojmë. Alo? Alo? Po ordrojmë. Alo? Alo, ne për ju dëgjojmë nëse ka mundësi të largoheni nga televizori, sepse për ju dëgjojmë me shumë vështërsi. Desa një pyqe një dhe hoqë. Po, cila është pyqe juaj? Ta shume, unë një umetori operu ka se 5 muj, ta shë jeme gjandë, me i kom jikë gjandrat. Po. E Ramazani me kom minu qdo ere, që ta shë nuk jem ka muma me minu, po shka këtë terapisë që jem këti. E sa, ditën e patë, minova dhe në 4 ora, më dashë me 300 ta kukra, nuk më shame. E sa, zesh një këshirë, kisha desh të hoqja më dhamë. Po, gjithësëse do të amërë një këshirë. Nuk kanë patë kukra, i kanë kukra të mjeqme. Po, do të amërë një tani këshirë nga hoqja, i falimderi së nga telefonuatë. Hoqë ka 5 muaj që është operuar, me dje ka provuar dhe të agjeroj ditën e parë, por nuk ka mundu shkaku i barëve. Subhanallah. Që kjo motër që na telefonoj me zemër e ka agjerimin. Valla me zemër e ka. Pse? E ka mundu vetën e ngrata me agjeru. Ska mujtë më shumë. Une i thëmë kësoj motërës, inshallah të zote kime pas shpërblimin. Se zemëra jote, qefë jëtë, knasia jote ka qenë me agjeru. Ani pësa operimit, ani pësa të. Këti kalon mrapa, ka gjuhë mrapa shpines. Agjerimi, ka ardhë mujë Ramazanit, unë të të pregatina se kom agjeru gjithë. Edhe kjo më mdhimet shumë, në zemër më mdhimet, për shkak se e përjeton këtë, përjeton rënë, me hangër, shumë e përjeton rënë. Mirë po, gjunajt, pas ka barnat, pas ka smundin e ranë, pa të nuk mund me qëndru, atër letë e hajnë agjerimin. Po unë e lë Zotin që edhe këta ta shëran, ja Rabbi, o Allah, shëru, edhe paguja njetin e saj, se njetin e mirë, ka vazhdu me agjeru, e Zotin e dhe zemrat tona, i madhe Allah. Po zë më herët lexojmë një pyetje të cilës nuk i dhamë përgjigje, a lejo të lusim Zotin për na falur fëmi, djem, vajza, pa marë parasysh gjinin? Lejohet Allahën Dhul Gjelal me lutë ti që ka të dush për mirë, ty që ka të dush, ka ardhë në therë që sahabët e pejgamberit kanë lutë Zotin edhe për kryp, ja Rabbi që na kryp. Kanë lutë Allahën Dhul Gjelal. Për që ka të dush lutë, o Zot që më djem, që më djem. Ja Rabbi që më vajza, që më vajza. Ja Rabbi që më fëmi, zë ka thënë Kur'an, o staghfir Rabbikum innehu kana gafara, yursilis samaa alaykum idrara, wa yumdidkum bi amwal wal banin. Thuni staghfirullah, pendonë te Zoti. Allahu i qen shi, i qen bereqet, i qen evlad, i qen pasuri. Thuni staghfirullah. Staghfirullah, staghfirullah. O Zot, kërkoj që ti të më falësh mua. Dhe lutë Zotin për çka dush ti. Mos u bë koprac. O ti musliman, o ti muslimane, o ti që je musliman, këtë la ilaha illallah, mos u bë koprac. Lutë Zotin para iftarit, ja Rabbi, bo ma kabul këtë ditë. Ja Rabbi, fale babën. Ja Rabbi, fale nonën. Ja Rabbi, shënë shekta. Ja Rabbi, udhëzu ato. Ja Rabbi, që në bere që. Që bësh koprac? Bë dua, lutë Zotin. Lutë Allahun, gjelle, gjelalu hu. Mos u bë kuha iftarit. Qësh ka ardhë dhe në hadith pejgamberit alayhis salam, që muslimani ka dy gëzime. Gëzimi kur vjen iftari, edhe gëzimi i dytë është kur e takon Allahun xhalla xjalaluhu kur dalën para ti. Pse kur vjen iftari, pin ujë, nalet pak thotë ja Allah. Këtë këtë ditë gat për ty kam agjëru. Ja Allah, këtë dynjan me madhan se ka se kisha agjëru këtë Ramazan. Për ty, po vallah. Ja Allah, e kam rrit gjuhën tëm, synin tëm, veshin tëm, zemrën tëm, mendjen tëm, këtë i kam rrit gjatë të kësaj dite së agjerimit dhe sot kam marrë të iftar. Dhe sot jem para durve tuja, ja Allah, falem. Po do të ndërpres sa rreth këto për ta inkuadruar një tjetër telefonat. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju jemi në lejohet agjerimi apo do të më vazhdoj agjerimin nëse kemi vendosur në dhëm blumbën? Po. Allah ju shpërblet. Selam aleikum. Amin. Allah ju falënderoj për telefonatën. A mund të agjeroj me vendosjen e blombës në dhëmbë? Falë. Eneksionin të cilin e merë për me regulluat dhëmbë, nuk e prish agjerimin. Për shak se nuk është eneksion i shqys. Dhe nuk shkën këtu në fytë. Dhe e ke regullu dhëmbën, nuk prish punë.
për shkak se tash mjekësia bashkëkohore ka ardhur që ty ta rregullosh dhomën pa të shkuar as nitro ujë në fytin tën. Dhe le të vazhdon agjerimin, le të agjeron nesër, mas nesër do kush. Hoz, a mundet të bëjmë lutje në gjuhën shqipe në sejsde gjatë Taravive? Ka disa mendime të ulemave të cilët si qenë hanefit nuk e lejojnë më lutë shqip në farze, po të dikur dhe në sënete. Orë mendoj që ata njerë që nuk din më lutë arabisht, nuk e din gjuhën krejt, e din hëgjëllart, atë le të lutët në gjuhën shqipe, le të lutë Zotin Dhul Gjelal, le thëtë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Mas pari le të falenderoj Zotin. Salavat mbi pejgamberin sa. Le të lutë Allahin Dhul Gjelal sejdë. O Zot, këta, e këta, e këta. Po mos e lut dy fjalë. Lutë 12 minuta e 15 minuta. Lutë Zotin. Lutë gjatë. Gjatë e me zemër, e me zemër, e me sinqeritet. Rase don që Allahi ti më ta pranon. Kemi një tjetër telefonatë, inkuadrojmë. Alo? Alo, Medita. Medita. Selam aleikum. Aleikum, selam. Po, unë maskore i përgjendet me selam aleikum shumë. Aleikum, selam. Jem të shiku për spitalit. Kom një kërën, u botën për më tronë shumë. Do të veç rrëdi në vetë, se unë kom gjinu gjithë dhe në Ramazane të po tasë u mëjnë. E tasë shka të vodë dhe mu. Ju falenderoj se na telefonuat, ne ju dëshirojmë shërim sa më të shpejtë të dalin nga spitali. Aleikum salam, ju falenderoj shumë se na telefonuat. Hoz ka agjëruar Ramazanin gjithmonë, por tani për shkak të operimit nuk mundet të agjëroj. Një këshill telefonuesit që na shikon nga spitali. Këta Zoti shëroft. Allah e Dhul Gjelal e këthejf në shpinë e vetë, shnësh, e rahat, e mu s'ja mundësof më me shku në të venë, kërë, shalla shërëvë t'ja rabbi, e këzën familjen e vlatë e vetë. Edhe këta, Allah e paguft që zemrë e ti, qefi ti është me agjeru. Shnoshet, delë për spitalit, ka me agjeru, mas një kohë, kur forcovet, ani pse ndimen, le të vazhdan. E agjerën Ramazan e kompenzën ditë për ditë. Inshallah Zoti ka bullë ja Rabbi. Kemi tjetër telefonat, alo? Iku telefonata. Do të vazhdojmë hozë me një pyetje tjetër. Gjatë agjerimit, a lejohet të shkojmë në pishinat të ndryshme, duke qenë agjeroshëm? Këto është pak... Unë ndërsa kësha pas me thonë, jo ndash agjerimit, në agjerim, po edhe para agjerimit edhe mas agjerimit. Për shkak se pishinat tona jenë të përzine. Qika, djem, gra, bura, përcine. Të në shqiptart, ka qenë marre, mi a pa grunë në bërë. Ka qitë zidin e ma, ka thamë përbëj ma afaze. Une nuk po di, po habit na me veten, edhe me njerës. A thu, a jem, që ata shqiptart para lufte, të cilet, mi a këqyr gru, ja ka qyr gujen. Mi a këqyr gu, e ka tranu. Ta shë e merë grunë, e qëtë në kërë, e a qënë pëshinë, të që, cëllak e ki, falë një shpreje. Ashtë haram, me shku, ashtë të. Asë nuk në takon si shqiptarë, asë si njerëzë, asë si muslimanë. Së në takon kjo. Ka e këna marë, ka në kanë instalu këta qipa në koka tona, nuk e di. Shumë herë për në thojnë, islam tradicionale, vërcë, edhe unë përdu shqiptarë tradicionale. Përdu në shqiptarë, hasë që është shqiptarë. Jënë pishin me që grunë, asë qiken, qiken asë të retit, e që në pishin. Rejen, e ka marë rejen, darëzëm, hadë e përshkojnë, pishin shkojnë. Ja, është haram. Zbën, nuk bën, se pranën logika, e shnosh e një njeriut që është shqiptar, prej ma e gishta, vë në kry. Se pranën, jo, brëdha Allah, qiken, edhe djallin, të hujt, një venë mula, qyshtë anë, hajtë komentoma dikosh. Le del një njëri që mund ma komentan edhe marsiton, po shkaj dhe, edhe në kom e shkum. A marsiton ma logikisht, komtarisht, që është rruk edhe tradita të në shqiptare, është haram. As Ramazan, as mas Ramazan, për dhe para Ramazanit, rase është endane, veç për djem,
ose mërët me familjet vetë, me shku dikun, po, anë, a ma gjështu, si shërët e na, flishti hane, sa prostitucioni bëhet, sa hashishi pijet, sa hajnia bëhet, sa reha bëhet, rehen atë rehen, a me homos më rehen nuk shpasa të sigurim, sa një e bëtor më mytë, pse më reburë pe që në venet rëzikshme, rruji, rruji familjen tonë, rruji e vlatë tu, rruji. Ose pikrisht, desha të bëj një pyetje lidhur me këtë çështje, por do ta bëjmë pasi inkuadrimit të telefonatës. Alo? Alo, po na dëgjoni? Midita. Midita. Do sa një shpjegim për hoqës për këtë organizatën ISE, ISE që ta është si u dollë, po dojnë atë deklarota që kanë me shkaturë dhe qabën. Po në regullë e kuptuam pyetjen tuaj. Falënderit se na telefonuat. Allahi të shpërblyej për pyetje. E çka më dhan hoxha përgjigje ty? Që as vetë ty benedisha kush është. As na nuk e dim. Do deklarata, do sanin për internet, vallahi as na asun s'po di kush janë. Çka janë? Tek janë. Merzu çoben, mi kërsnu njerëz, mi kërsnu gra, fëmijë, pafajshëm, unë vetë si hojë, pasha zëti, nuk po di që ka jetë. Veq i pe di që i me dy kam po, njerës po, dy sy po, ma shumë se. As ditë kajtjen, as shka jen, as shka pënujn, as shka kam për qëllim. Veq ka të rem të këpa. Ka tha zëti, vëllat të fësidu fil ardi ba dhe islahi ha. Ma se bërë që shregullimin të këpë, ma si u regullua ja. Qa përdojnë me bata? Nisa në di që me Koran nuk jenë të pënu. Me sënët pejgamit dhe samë nuk jenë të punu. Me i pytë hoxëllarë të mdhaj, me mendimet e tyne nuk jenë të shku, e jepja barazimin të vetë që pëm pytë, sa asë nësë për diqa me ta. Po, zishim duke folur për pishinat, patëm edhe një pyetje të ngjashme, a mund shkojmë në pushim duke qenë agjërueshëm, por duke përzgjedhur vendin ku nuk ka shumë qarkullim dhe njerës të shumët? Lejohet me shku, në pushim, agjërueshëm, më pas më la. Mirë po, nuk e kam të provune, e kam ndëgjume që ai njëri cili ka agjërueshëm dhe po he kanuj, uji pe lëdhka dhe pe shkri ka këtë ushqimin që ka hongë nëse ka hongë në tronë sëfer. Ta shqysh do me qenë ruaj. Nuk mundet agjërueshëm edhe në pishin. Edhe nëse është e tina personale. Se të len uji të më tënë, të qëtënë, të bënë të rritur, dënë me hongë e lukë të jetë. Të s'ki që ka i qënë se i agjerushëm, e atër tani më shrije feshë dhe dhu, hajtë se të peho, e hajtë se njësër përboj, hajtë se zotë i madhë, e Allah e kom shirë i madhë, po, veqë të dhe i piktu, zotë i ka dhe azabin e madhë. Allah e ka dhe zulumin tani të madhë. Do të inkuadrojmë një tjetër telefonat, alo? Alo? Alo, selamu aleykum. Aleykum, selam. Kur fa pyke shkam veç pata që është me përshëndet hoxën, hoxë fendim, Allah është përblefte, ka vuhë me të mira, ja, radhul alemin. Allah është përblefte. Salamu alaikum. Aleikum salam, Allah është përblefte, telefonatën tua, ja dhe ne ju përshëndesim. Allah e rujtë, Allah është përblefte, Allah e rujtë familjen, e rujtë e vlatë, e rujtë pasurin e ti, ja, radhul alemin. Dhe të vazhdojmë me lezimin e një tjetër pyetje, a pranojnë lutjet nëse nuk agjeron? Pak është mi me zbërthy. A lejohen lutjet, pa agjeru, rase je plak ose plak, s'mun me agjeru, vallohet, me amen zëtë kërë më të pranu. Rase je përmushmet, është femen, edhe je mu lutë, me amen zëtë t'isha Allah. Rase o smutë, që ata që vetën, ma edhe në spitalet, po lutu. Rase me qëllim, pehan Ramazanin, tregom kujna pi lutësh. Ti tregom kujna pi lutësh. Zotit, cilët Allah. Të nëse din kush është Zotit, a i ka thonë, ja, jo, ledhina, amenu, ku ti be aleikum, si jam, o i që kine besu, o është ba farë zagjerimi. Ta është ti për mu lutë për dhe Zotin, për me agjeru, a është i njët i Zot. Këtu s'pëngën, mosë këtu një falëj, cirkuzi, hajgare, mosë jenë fiskulturat njerëzve këtu. Ja, rase nuk agjeron, dhe ki ëzër që shkanë thonë pleqt, ki arsye, rase parësyje, e po lutësh,
kalzon bujë kujna pi lutesh. Na jem njerëz, hasha lilla, s'po të me krahazu me Zotin, veqëra se ty s'respekton, ty janë ty, e vjen të lip dhe pare, bërë që aja jep, nuk e jep, se dheri di e ko keq me to. Edhe e Zotin qysh, Allahun qysh, ta ka dhonë sy, e mendin, e shënditin, e jetin, e ta ka qurë riskun. Këti ka dhonë këtu. Nuk pja gjerën Ramazan. Edhe ajo për ty, edhe ajo është për ty, jo për Allah, se së ngush Zotin për neve vallohi. Nuk ka nevoj Allah për neve. Pasha Zotin nuk ka nevoj Allah, pëse një nëjmë unë e mulla beharja, filoni e fistiki. Ska, na kemi nevoj për Allah. Na kemi nevoj me qita gjerim. Se ka thonë për nësëm, el Kur'an, osia, shefaatan, Kur'ani, edhe agjerimi, nga një mirë, nga një mirë, nga një me zemër, agjerimi, edhe Kur'ani, po ndërmjet që kanë të zote, po fëlkan, po fëlkan, edhe në agjerimit ka përdurë, thotë ja Allah, dhe të zhujë Allah, që kë, s'ka hongër, s'ka pi, ka duru, zheg, dit e gata, ka përnu, ja Allah, mundësoma që në të qej përdore në gjenet. Vjen Kurani, dhe tja Allah, ka ledzu, ka punu, i kam su tjert, ka punu në basë Kuranit, më ka ledzu të në kohë, në gjdo dit. Oshë tërp, për ata njerë që dirë me ledzu Kuran, nuk i ledzu në ditje Kuran. E ka marë, e që në gjenet. Do të pranojme edhe një telefonat, pas taj do të bëjmë një pauzë të shkurtur. Alo, kush në telefonon? Selam aleikum. Aleikum, selam. Pata një pyqe për hoxën, për menstruacionet e bardha që kemi na femrat. Kam ledu shumë që e prishin abdestin, po ka dhe fakte që nuk e prishin. I po desha me pyqe namazin a e pengojnë, edhe duhet që pak jetër do vetan të ndrojmë i vazhdimisht, apo që ndrojmë ashtu. Po e kuptuam pyqen tuaj, falemderi që na telefonuat. Kjo është një smundje. Menstruacionet e bardha e prishin abdestin, namazin. Kjo është një smundje të femrat, sot i sheroft i rabbi, prishin abdesin dhe duhet me marrë abdes për çdo namaz. Me marrë abdes për çdo namaz. Është namazi saj tamam. Jo me një abdes me falë dy namaze. E falë një namaz, vjen namazit e falë tjetër, ose do të me ndrua dhe... Duhet me ndrua rabat ishte për... Duhet me ndrua. Do të zëratë të bëjmë një të sërish një shkëputje të shkurtër. Shikues të ndëruar që ndroni me ne, do të këthejemi pas pak sastësh. Të ndëruar shikues, u rikëthejmë studio për të vazhduar me pjesën e fundit të emisionit. Nëse kemi telefonat, do të ta inkuadrojmë. Alo? Salam aleikum. Aleikum salam, urdhërani. Dhe me pyet hoxhën për një çështje me sapo. Po ordrane. Por punën e nisit nëse më është një padësim të tash po normal. A lejohet me homë çat nesh apo jo? Edhe një herë pyetën tuaj nëse ka mundësi? Sa më pas nëse një padësim të tash. Po. Sa më shumë normal. A lejohet me nisin ajo? Po. Nëse ka frenë bismillah, por sa më çat nesh. Po, po, e kuptuam pyetjen tuaj. Faleminderit. Hoxha lejo të hatë mishë i prejnë nga pabesimtartë, se nuk... Mishë lejo të më prej atyne që janë krishterë, katolikë, të cilët kanë fejnë e vetë. Nuk lejo të më hangër mishë prej atyne të cilët janë pa fejë, zjarëpotistat. A prej atyne nuk lejo të më hangër ushqimi. Kurse këtyne që janë ehlul kitab, njerës të cilët kanë fejnë, kanë fejtë atyne, lejo të më hangër. Kemi telefonatën e radhës e inkuadrojmë. Alo? Alo, një dita. Një dita, urdhërani. Aleikum. Aleikum, selam. Jam një vajzë të jeshtë në djetare nga Prishtina, dhe se një apo një kytje hoqës. Po, cila është kytje juaj? Ramazonin e një gjimaj, regullisht që 4 vite, ama pritoj një folë. E që kje është kytja. Po e kuptuam pyetjen tuaj. Aleikum selam. Tani do të merrni përgjigje. Faleminderit se na telefonuat. Hoz azron për tan të falet. Cila shilla juaj? Është interesant, jo vetëm me këtë vajzën, po shumë është e theksuar te njerëz. Agjeron 30 vjet në jetën e vet as në namaz ty be fal sa ko. Agjeron 40 vjet kur as në Bajram ty bën këftë shkum. Kjo është e çuditshme.
A ma e rënë është më falë, a me ninu? Je me ninu, o shumë aftirë. Për më falë, këtë 25 minuta, a i këtë 24 orë, me falë namazën. E hajtë është, qysh me e bëgë se punë? Qëka kokë, diqka kokë të? O është një farë khalili, o është një farë dëpsije, dëpsija e imanit. Për shak se ty, Ramazani po tjetë si rutin, po tjetë si adet. Se pas e për Ramazani i badet. Se Ramazani i badet, që Zotë i Dhul Gjelal që ka thënë? Për e mësëm ka thënë, bunje l'Islam ala khams, ka përmenë shahadet u në la ilal, mas për me dhonë musliman, wa i kamet i salat, wa i te u zeke, me falë namaz, me dhonë zeqat, wa samu Ramadan, edhe ashtu i kina në ranë, wa haqjul bejt, të funit e ka qabin, ka njëri, thotë shahadetin, sa musliman, shqiptar musliman, shkën qabin, as një nën, as falë, dhe komaran qabin. Ose vjen atë i hub, një nën, elen as zeqat sep, as namaz nuk prej. Hajde të shkëm rënë, që shka thopi i kamiri? La ilallah, musliman. Namazin, zeqatin, agjerimin. Kemë të një titrin grup. Agjeron, falit, zeqatin se dënë. Jesë, këpratës, se dha parëtën. Ajë këpare i jutja. Ajë zeqatën kështë i jutëti. Ato dhe të në pasru pasurin tëne. E jenë dhe laramonit, të thëmë kushtimisht, thujza. Të besimtarën, pse nuk janë shumë të bindur në ata që ka thonë Allahu dhe pejgamberit ti, alejsa. Se si të është i bindur, që është për agjeranë, 17 orë, sa është gjatë, e së përmoni i falë 25 minuta namaz, ose gjitha të kitë për bëktët mira, edhe në qabë e shkënë, zeqatin se jetë, ta që dhe i kina të fshirat, grunin e, sa njëri gjanë, me ka 20.000 kila, 30.000 kila, 7.000 kila, ty bënë të nëzirë, një të rëzeqatër, bërë ato këtë pak është, i zeqatët, me që më bërësi sa me bërësi, sa me është përndohë fukarave, nuk e dënë. Dhe unë atje në Bilic, ka marrë me bëqit, që me banë një karton, me mulli me shku, edhe atë karton me në i dorëzu një even këshil, edhe na sa herët kemë nevoj për një, është përndohë fukarave, pe e tujtë i qëjmë të fukarat. Dhe kështu, ju kësha drejtu të gjithë bëqitve. Manë se bë haram, 30.000 kila, 50.000 kila ke marrë grun, me 1.000 ose sa dhe të mi dhonë atë zeqatin, shumë pak të bjenë, për e bënë haram fëmisë tënë, e vladit tënë, ngrus tënë, nënës tënë, kur për e për me angër, për e bënë haram. A këne i falet, këne një nënë, në qabë e shkënë, të në t'i bënë, zeqatin se dënë, kësh një grëpë. E shala zëtë i arabi, në mësëm e kam për e tëni që, që shka tha zëtë edhe për e gamin, i rënyshe. Po një shikues ka lënë një pyetje në regji, pas faljes së namazit çfarë lutje duhet të bër? Pas faljes namazit lutë Zotin, o Allah, pranoj më që namazin që bëm më parë. Çato që e kryve çat punë, të gjitha punët e mira. Dhe ty çka të vjen mendje për mirë? Mos të ngjej unë këtu, se 3 orë do të për mendje unë shamo lutje për mirë. Lutë për vete, për gruaj, për fëmijë, për nonë, për babë. E lutë për dhenë, e lutë për shtetë, e lutë për këmbë, e lutë për gjuhë, e lutë për rini, e lutë për gra, e lutë për thmi, e lutë për kretë lutë, që atë ty të vjenë, mendje, për mirë, edhe është e hajrit, lutë të madhin, Zotë Dhul Gjelal, edhe mos harra. Mos harra, se një me laqe, dhe të voleke me thëllën, edhe për ty e qashtë. Qështë lutë është i për ato? Lutë të një ma i mirë, se ti për ato, me laqe për ty. Dhe kjo është problemi, se nuk ka në fejnë islame, veç hajt, është, komni, bën, duhet, s'ka. Këjt është me argument. Krejt është e precizune. Preciz, se nuk ka, ndëshka që ne ka marrë menja, valla, që ta marrë menja? Në fejnë me menja, ja. Nuk është ashtu, fejnë është me argument. Ti lutë është për vlanë të, ka tha me shumë lutë për vlanë të. E që shumë ishë mu lutë për to, pa isë lutët për mu. Nuk ka gollë, lutët me lojë, që është marrë ju, se ti dhe ajë. Lutët për ti. Stenë, kur gjë falë, kur gjë nuk shënë katë, asë një zhjetën nuk të humë, të në të kitë e Zotë i Dhul Gjelal, që Allah e të pagun për të. Dhe të lezojmë një fytë tjetër, hozë, sa në lejo të flejmë gjatë agjërimit, duke dashur të shfrytëzojmë sa më mirë kohën gjatë Ramazanit, por edhe të mos i hymë në hakë trupit tonë. Hozë, do të përgjigjemi kësaj pytje, pasi të marim një telefonat të radhës, është në pritje. Alo? Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Dështa me bërë një pytje. Po, cila është pytja juaj? E kom gjyshën smuk.
Po. Edhe ja ka një kamën. U paralizu, dora në qiben. Edhe nuk mundet më falj. Mërzitit shas, se u falj gjes. Diçka me... Mi thonë hoxha. Po, në regull, tani do të merë një këshill nga hoxha, kuptuam pyetjen tuaj, falënderit se na telefonuat. Hoxhyshja së morë me këmbë të amputuar, dorë, që nuk i punon dhe nuk mund të falit për shkak gjitha këtyre. A ka ndonjë mënyrë që kjo gjyshe të falit, hoxha? Kjo mërzitet është pse nuk mundet më falë. Po ka mënyra tjera të cilat mërzin e saj e zbutin pak. Që lejohet, më falë edhe ullun, edhe ratë, po dhe në kam. Në kam, kush e shnush. Ullun, si kur ke plaka. Ratë, kush edhe ma portë. Edhe ma smutë. Së me marë abdes, dy kush i familje t'i jep abdes. Ska kush i jep i abdes i familjes, le t'merë t'i mëmë. Po namazin mos të elen. Namazin mos të elen. Subhanallah. Feja islami o kja. Agjerimi një smut, një udhtar, e len. Zëqati një fukare, se je, fukare. Ti ki nevoj me marë zëqati, mi dhanë. Hajin s'ki pare, s'shkën. E të namazi? S'ka. Namazin ki me falë. A operacion, a zemra, a kama, a kryt, namazin ki me falë. Udhtar? Po udhtar. E shkurtan, edhe bashkan edhe falë. Kështu që unë i thëmë mësaj nanës, mësaj plakës, letë i epa mdes dikush, letë falet ullën, në karrik, nëse mundet, në krevet, rase mundet, së mundet ratë, letë falet. Mos pikrish të desha ndëlidhëm, ka njerë se duke qenë së murë, duke mos dashur të falin namazin ullur, apo shtrir, dëshiron që namazit tyre tjetë sa më i plotë, andaj, edhe e lën krejtësisht namazin. A është në rregull kjo, cila si duhet veprojnë këta njerëz? Kjo është puna që njeriu ka thënë Imam Aliu, duhet me pyet ose me lexu ose me ndëgju. Nëse sikë këto tri as din, se din tirat. E për këtë arsye kjo bën shumë mirë kjo motra që na telefonoi, namazi nuk bjen pelike kur. Te mund ja i thu vetes po falna, se kam parë. Po hajde kanë dulë këto hoqës. A në dulke djetarë? Ja, namazin nuk bjenë. Që agjerimi po bjenë, ama duhet më falë ullën ose ratë. Ka varë, ka fashë, imë shëfashës për mi, janë ato reglat të cilat i kam para pa ulemaja e shëriatit. Dhe hoz nuk u përgjizëm në pyetjen sa lejo të flejmë gjatë agjerimit duke dashtë të shfrytëzojmë sa më shumë kohën e Ramazanit, por njëjtën kohë dhe të mos i hymë në hak trupit i cili ka nevoj sa do pak përpushim si do të organizuar kohën besimtari gjatë muajt shenë Ramazanit. Po, ndëgjë, tash është pak një kohë specifike. Së fyrin, iftarën e kem afer, mes ty në kem taravit, dhe ka prej aty në që rrinë dërinë së fyrë, falë namaznate, e vizitat dhe kanë rrën edhe tash mas i fyrit bjene flenë, nuk ka të keqë. Je lodhën, drejke i qini me flejt, pe drejke një qini, flej. E shë që tu ka mund, je mundu trupi, tash me thonë, s'po përshaj, jo ne, kam se vapë të zoti ma shumë, jo. E shë vetën, që s'po mund me vazhdu, me ne të punu, birë përshaj pak, birë flej. Do të në pesëm sërë shto, për ta inkuadrua një të tërë telefonat, që tash me është në pritje, alo? Alo? Selam aleykum. Aleykum selam. Urdhrani, po ju dëgjojmë. Hoxhë të ndikom një pyetje për hoxhën. Po hoxhës, se cila është pyetja juaj? A është lejume ka që kur hanë hudra me bo namaz? A është gjuna? Po, e kuptuam pyetjen tuaj. Ju falënderit se na telefonuat. Është gjëna të falën duke ngrën hundra. Nuk është gjëna. Më falë, rrasë e falën shpe, rrasë e falën shvetë. Rrasë e shkën gjami, edhe të vjen aroma, era,
qep ose hudër, edhe qepa dhe hudra janë shëruse. Edhe për jamësëm ka thonë, kush i hangë të dyja, musë i afrojë gjami jeftuna. E ka dalë, hoqë e fene. Këtë dyja po shërujnë. Edhe ka ndalu për jamësëm, musë me shaktu të lashe gjematet në gjami në safë. E këtë që po për dohën këtë qka? Dohën e qka shërën? E këtë janë nuk i vjen ira, me eron e vjetë dohën gjizë, se këtë i me hudër e me kipë. E këtë a qështë po shkën gjami? E këtë qami botashe dhe këtina. Rase fare në shpi, ha hudër dhe kipë. Rase shkën gjami, mësa hudër as kipë. Për shak se, për e thonë për të arun unitetin, të arun gjematin, të arun gjamin, të arun safin. Unë për shkën gjami ato për fali të ravit, për vjen ira hudër, këmë hangër për shni tem, aj që është afer meje, i haran të ravit kretë, se e ka të lashen me ty që i afer. E tash s'mon që në rana jetu. Tash dhëtë me ikaj, e hen dhani një tjetën saf, edhe aj dhani, se është të lashe. Po kjo vlinë dhe për dohen gjitë. Halo, pa bo dhe mirë e diftar, të rakë të cikaren. Namën e ka bo. Një dohen për vete. Qa pa bën me to? Kjo që edhe për dohen gjitë vlinë edhe ma shumë, edhe ma shumë, shumë ma shumë, se sa për kip edhe për hutër. Praktikisht ishim duke biseduar edhe për agjerimin e kohës në Ramazan. Si duhet të organizoj besimtari kohën në Ramazan? Muslimani, jo veç në Ramazan, tër jeta e ti duhet me kohën me program. Se dhe ti e kriju me program, edhe ti e vetë muslimani e program. Ka program jete, program familje, program të rrethit, të shtetit, program. Pse të shtetit? S'lihet me vjetë shtetit, është haram. Pse të rrethit? Pse më bo njëri i shregullum dhe me shregullu atë venë atë. Familjes tonë, me që pështë familjen. Trupin tonë, jetin tonë. Edhe në Ramazan, muslimani duhet me i da punt e veta. Qka? Sot këmë agjeru, këmë falë, këmë e bo këta, këmë e shkën gjami saftë parë, këmë e lezu kuranë, këmë e një mund një fukaresë, këmë e vizitu një të smutë, këmë e për cilë një gjenazë, këmë e bo këta kretë, me program, me jetë, nëse dënë me jetë. Rasës dënë, që ashtu, hajtë, veç ka jajepë më ndjeti, atër nuk e musimani miraj, nuk e i vërtit, nuk është sinqerisht musiman. Me anë pu, e ka emë në Ahmed, ose Mohamed, ose ashtu, po punë, si kërkosh. Në të inkuadrojmë telefonatën e radhës, se është në pritje. Alo? Salam aleikum. Aleikum, salam. Jam një motër muslimoni i foli 5 vaktet. Po? Në shëllam. Edhe e kum agjeru Ramazanin gjithë. Po e kom po një operim zërë trash, e nuk po mu i me agjeru. A e kam gjuna ja? Jam me terapia, me kukra, me kontrolat mjikot. Po në rregull e kuptuam pyetjen tuaj, ne ju dëshirojmë shërim sa më të shpejtë, ndërsa hoxha tani do t'i përgjigjet pyetjes. Aleikum selam, faleminderit që na telefonuat. Hoxha, ishte disa herë kjo pyetje, por nëse disa shikues lidhen me vonesë. Në rast se ki barna 3 herë në ditje, patjetër. Atëherë se ki gjuna pse s'po agjeron, po e kompenzon kur të shnosh shesh. Nuk i gjuna. Namazin vazhdo. Se namazi s'pengon kokra kur gjë namaz. Barnat. As vizitat e mjekut, së të pengujnë kur gjë. Namazin vazhdo, agjerimin, si të forcohet trupi, shëndetit e vazhdan. Kemi sërish telefonat, alo? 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 Për shëndetje? Për shëndetje. Deshta me pyt hoxhën për këtë namazin vullnetar, më sare ka të duhet me e falë? Po, kemi ndo një pytje tjetër? Jo, më kam që këtë. Ju falënderi se na telefonuat. Po të sa rekate duhet falur namazin. Namazin vullnetar falet sa dush të rekate. Nuk ka të caktune. Më një falë 2, e 4, e 6, e 8, e 10, e 200. Mirë po, më së këqyrë me ba sa ma shumë rekate e me falë shpejt. Kërgjës ke ba? Fali 2, po fali për një me. Fali 4, për fali për një me. Fali 6, për fali për një me. Jepja hokun. Koranit, sejdes, rukus, të hejatit, falukadale, dua,
edhe është sa durte, pa kufi. Edhe alhamdulillah, që kësaj motre, ka shku mendja me falë namaz natë, namaz vullnetar. E ka dhe salatu duhan, që falët para drekës, ka dhe sënete tjera, ibadete tjera, të ravit, alhamdulillah, kjo muj është plot me të mira. Wallahi, është plot me të mira. Oj, mire aj, o kuku për ta, o zdi qëfar fjale me gjithë, që e këthena ja familje ose i person, sofrën familjën e vetë në ditë Ramazanit, mirë për ta, mirë për ta, po më dhimen aj, në shpirë të më dhimet. Ka, kam dëgju, s'kon pa, kanë lemru, që ka shqiptarë tonë, musliman, falë në jene në gjëmo, edhe këthe sofrën me gru e me fmi tënë të hangër në pik ditës. Në ditë Ramazanit, ti mujt madhë, ja nuk o normal, ja nuk o të e di qka o ke muj, njëri shqiptari nuk e pa këto. Këtë nëherë, kanë thonë, kushe ha Ramazani, shka është e. Shqiptarë kanë thonë vetë, me kapuqat bardë, e me musteqe, e me tjerqe, e me gjemedën, ka thonë, lesa e ha Ramazani, nej, asë njëftarë se kanë thirë, e kanë dole pe i sofrët, pasha zëti, tradita të në shqiptare, kushe ka hongën një prej aty në familjes, ushimin, edhe njëftarë dhe matë ligje ka lonë buken. S'ka nësë kërta, kërë ka gjeru, ti që ti e dytë sopa me shamot, ose për një akto, këti në lili, kërë ka hongër të ndite. Edhe nëse ka hongër pak, se s'ka ka tu kërkush, e kanë urejt, e kanë nënqmu, pse për Ramazan? Sot, këqyre në për rrug, në për kafe, subhanallah, qërësha një ditë do fëmi të ri, 4-15 vjetë, a gjereshin, do 4-14 vjetë, 37 vjetë, 40, ishe nënqë, hangëshin që bapa, po dhe një të fëmija, a menon kë, unë ngojsha, a menon kë njëri që ka me dik, ta në mes vete, supo, pasha zote, këni u gëzova shumë e këta fmi, këni u mërzita për ati, o mërzita, vallahi më dhime njërës, vallahi më dhime, ja rabi o zët, mos jam mërëso që nesër, ditën e nesër, dhe të mas nesër me hongër, këthe jo mendjet e tyne, bëni që të agjerojnë këtë mujtë madhë, përfitojnë, kush e din s'o ki mërnu, kush e din, a bova ki që zote, që të mujtë ditë të t'i këmë falë, qa për dhe të tërsa, kur që, veç zote, shalë ashtë i knaqëme, ne jemë të knaqëme me zotin tonë, me finë tonë, me Koranin tonë, me Ramazanin tonë, me hëgjëlarë tonë, ja rabit knaqën jemë pasha zote, veç ti shalë a je i knaqën me neve ja Allah. Falem. Atëherë du të inkuadrojmë telefonatë në radhë së është në pritja. Alo? Po? Urdrani, jeni drejt për drejt, dëshironi të bëni pyetje? Mi të një ka hund, jam një vajtë qëmë në vjeqare. Disha më të pyt, mund jam agjeron për lënë të namaz, dhe agjeron. Së do këmë të mi, kur ka bo një pëntru për bubrak, dhe mi kur ja ka po pjesë trupet. E ka plish namazin, agjerimin a ju. U gjë është të cartë pyetje? Në rregull, kuptuam pyetjen tuaj, faleminderit për telefonatën. Nuk e ka prish agjerimin, e as e ka prish namazin, për që e ka kontrollu mjeku. Është smut, edhe ajo është mjek, që ka nevojë më kontrollu, rase është gru, me ka një mjek e femen, është ma mirë, shumë ma mirë, edhe duhet me kanë. Po smunet, atëherë, do të me shku më kontrollu, edhe nuk ta prish agjerimin. Të shkojmë nëse kemi telefonat në pritje. Alo? Prej Bushtërni. Da është me thonë Allahit me lut për vëgjën, ishala fuqia Allahit e gradonë dhe matutje, e mi të të kapë për gjatë për arsye që e di që e vatë për gjithën e faktë. Selam aleikum për hajru këtë Ramazani, Allah i vëzëtë. Aleikum selam, urime i qofta e vëzëtë. Allah e rujt, Allah e shpërblirë për të fjallë. Inshallah, Zotë ja Rabbi, ja knaqë zemrë edhe këtina. Edhe Zotë ja pagu për të doa që i bani për neve, edhe këti i kohë për hajë Ramazani, edhe gjithë muslimani dhe kahjen, Allah i ka bëllë këtë mujtë madhë, ja Rabbi. Më që të thot një shikues, agjeroj dhe lexoj Kur'an, por vazhdimisht më vijnë mendime të këqija, po friksohen pasi e di se në këtë muaj të shenjtë shejtanët janë të lidhur, por vazhdojnë të më vijnë mendime të këqija. Çfarë më këshillon hoxha, çfarë do të thoshte hoxha në këtë rast? Nuk do të them që veç për shejtanët vijnë mendime të këqija.
Mendimet e këqija kanë herë bën edhe me pas bazë nervore. Kanë herë mendimet e këqija bën edhe vet. Se vin vetë që shtën kokë. Për çfarë arsye? Ka edhe në hadith për e mësëm, kur të vinë ka një dëmendime rrëth fejse, rrëth, thuj, kol amen të billa, thë mës të akim. Thuj, e këmë besu zotin dhe qëndraj që ato, për shkak që kjo ledzan, edhe ledzan Kur'an, edhe agjeran, falë namaz, vinë mendimet, letë kërkën bojt e pe zotit, letë të audhu billa, imin e shëjtan e rëgjim. Edhe mës të javënen mendin fërta të tyne. Ndikojnë këto mendime në pranimin e veprave, adhurime dhe të ndryshme? Nuk ka kur gjë. Këtë e mendim është. Kjo është mendim të cilin nuk pe dënë kë, s'pe banë kë vetë, po i vinë, po i banë kukë. Atëherë, pasi nuk kemi telefonat në pritje, do të lezojmë një mesaj tjetër, kam një varë në tru prej së cilës vazhdimisht më rjedhë gjak. A e prish agjerimin kjo? Jo, nuk e prish agjerimin, varë cila pik gjak. Ta prish abdesin, e do të më marrë abdes për çdo namaz, edhe më falë, anë pse pik. Merë abdes, e qëtë në i fashë në diqka ato, dhe sot falësh, merë abdes apet, e apet, edhe nëse të rrjedh, jetë të falë, s'ki qapë. Do të inkuadrojmë telefonatën e fundit për sot. Ala. Selam aleikum. Aleikum, selam. Selam. Desha me apuhozit një pytje. Po, cila është pytje juaj? E kom gjithë në smutë. Ka pa shumë qatë namaz me vjetë, po tash ka problem shumë e urinën. Po? A ka në mundësi diqka jo për mu falë diqka, se shumë në tash 10 minuta me majtë urinën. Po e kuptuam pyetjen tuaj, ndërsa tani hoxha do t'i përgjigjet, do t'i jap këshilla se si mund të falet. Faleminderit për telefonatën tuaj. Kjo plak, kjo gru, duhet me marr abdes për çdo namaz. Ose është e moshshme, për shembull drekën, le të shtyn deri afër qenis. Për shembull 10 minuta para se me hiqni një, 70 minuta para se me hiqni një, e fal drekën. E fal edhe qenin. Në rast se është për ta mundim për çdo namaz me marr abdes është e më shumë. Për shkak akshamin e bën deri afër yatsit. Edhe fal akshamin pushon 5-6 minuta, 10 minuta e fal edhe yatsin. 5-6 minuta, 7-8 minuta pushon, fal edhe yatsin edhe lirohet. Kështu. Përndryshe, më së miri është me ujë të marr abdes për çdo namaz. Por asë shumë vështirësohet kjo. Është më shumë atë bën çit variantin e dytë. Hoxha, falënderoj se sot është në studio me ne. Allah shpëlbof juve. Për këtë emisionet, ka qëtë bukra dhe ka qëtë mira për fituse për gjithë qytetarë tonë. Unë një falendere dhe juve shumë që më këni fitu, më lene që përshëndes juve, të gjithë të lëshikus, dhe gjust, e pistivis që jënë të shumë, dhe avrëj këtë ditë mirë, këtë agjerim të letë, Allah i kabull, ja Rabbi. Të mirë, hos. Të ndruar shikues, kjo është fundi e emisionit të sotëm. Derë në kohën e iftarit, ju vazhdani të qëndroni me programet e pistivis. Salamu alaikum.